Jo të gjithë nxënësit tashmë I kanë tekstet e reja shkollore për shkak të problemeve të disa prindërve për të aplikuar online përpara që u ka ndarë qeveria me qëllim që vetë I blejnë tekstet e reja shkollore. Me të lashe të ngjashme po përballen edhe prindërit e mësuesit Florin Murseli të shkollës Vesim Regjepi në Komoglav. Përgatitjet atë kohë të janë bërë pak a shumë. Problemet që I kemi hasë edhe me prind me mësimdhënës, aplikimi, do të thoni prindve që disa nuk po mund të orientu ku me apliku për shembull. Edhe me pas një orientim prind që s'po mund me apliku, me pas një qos që e matë letë, mi amonsu se të ashtë e obo mënyrë digitale dhe po kanë problem s'po kanë ku më orientu ata. A I mendon se më e udhës dhe të eshte që të zbatohi praktika ndarjes e teksteve në shkolla prej mësimdhënësve, pasi qeveria I siguronte në përmjet tenderëve me shtëpit votuese. Por Ministria Arsimit e Kryeministrit Kurti vjet hoqi dorë prej kësaj praktike, duke subvencionuar prindërit për librat e fëmijëve. Por problemet të ngjashme si të prindërve të Komoglavës po raportohen gjithandej Kosovës, tregon Visar Islami nën kryetari I Këshillit të Prindërve të Kosovës. Kanë fillu më adaptu në krasim me vitin e kalum që kanë pasu më shumë probleme, si vjetë janë pak më aktiv prind, me gjithat probleme ka, kemë munges teksteve, kemë munges të një shpje botu, se tjetra e ka, për shumë një tekst tjetra nuk e ka, me gjithat kërkesat po jenë të ndryshme dhe po ka mungesa. Problemet më të mëja për në ndodhin që kemë probleme për shumë komun me komun, si në këtë rast kom regjioni I Fejzoj, në këtë rast im 6 komuna, ku Fejzoj po është aja që përfërnizon atë komunat tjera, edhe po kemë gavitim të qytetarve si nga në Elezit, Kaçarin, Kishtimi, Ashtërpca, edhe nga Lipioni, zakonisht në Abim. Me gjithat ka mungesa, kanë probleme, po pomunohen me I furnizu shpit botu, si me gjithat mungeset janë evidente. Pak nësi po ka edhe për shkak të mos koordinimit të mësimdhënësve me prindërit për shtëpit botuese dhe për vitin e prodhimit të teksteve. Mendoj që para qëtë problem, se tashti këtë janë me risi të reja, në që se I merë libat ndryshimit që janë bëhë, edhe mënyrë kurikulare, të me thonë planët të vazhdojnë, librat mesin, në zonës të përshamë këtë I shojnë ndryshimet, atë të njën keqë. Përshamë të dikosh e ka 2024, 2025, e ka 2023, që atë të thmija njërë tjesë, se ka temën e njëjtë. Ndryshimet janë bo, librat kanë me, të ashtë po e me të të. Po mi gjithë atë në meso e di edhe mirë është që me zdo kushtë me mërë të 2024, së përshka të keqë përdërimeve që më më në ndodhë, se të viteve 2023-2022 edhe tekstet nuk kanë qmime, të vendosura në tekste shkullore, me gjithat, kërë ka munges të vitit 2024, nëse përmbajtja është e njëjtë dhe nuk dalan me 2023, po besoj që është mjaftueshme me mërë. Me gjithat, thash, ka problem për shkak të mungesës së çmimeve edhe mundësisë keq përdorimit. Arsyeja më e madhe për ne është që çdo tekst kemi bë apel edhe po e shoh që shumica prej tyre kanë fillu të vendosin tekstet në çmimet për tekste shkullore, por me gjithat, ka ende tekstet të cilat nuk kanë çmime. Edhe kjo është një problem që realisht po e shfrytëzojnë shitësin në këtë rast. Ai thot se ka shumë prindër në fushë Kosovë, të cilët nuk janë subvencionuar për shkak se nuk kanë shtetësi të Kosovës e prej ardhi nga Lugina e Preshevës. Me sfidat të gjashme përballen edhe disa prindër të komunës së Hanit të Elezit që kanë shtetësi të Maqedonisë së Veriut. Me pas mundësi me u ndihmu qytetarëve se kemi qytetarë që e kanë të pamundur të aplikojnë e Kosova për shkak të njohurive me teknologjinë, kemi minoritetet, kemi qytetarë që janë nga pjesë tjera, si në këtë rast po marr një komunë Hanin e Elezit, kemi shumë qytetarë që jetojnë në Hanin e Elezit, por megjithatë me dokumenta janë shtetas të Maqedonisë ose kemi rastin e fushë Kosovës ku atje janë shumica nga Lugina që jetojnë atë pjesë dhe ata nuk kanë mundësinë e rimbursimit. Problemet në këtë sistem janë gjatë të mëdha. Një problem tjetër që është edhe më shqetësues që po na ndodh kohëve të fundit që s'na ka ndodhur më herët, e kemi problemin me mërgatën. Edhe ata po e shfrytëzojnë atë drejtë, skupë që po e shfrytëzojnë me atë 20 euro që po e morën nga qeveria, tash po e shfrytëzojnë edhe të drejtën e rimbursimit, megjithatë unë po shoh jo të drejtë dhe jo reale këtë rimbursim ata që po e bojnë, por megjithatë problemet janë natyrore ndryshme. Antarja e kuvendit komunal të Ferizajt nga radhët e LDK-s Verona Isaki ka publikuar sot në Facebook një fotografi të prindërve duke pritur në brëm rreth orës 11 të natës në radhë para njërës prej librarive të qytetit në Ferizaj. Ministria Arsimit edhe njëherë dështoi në planifikim, ka shkruar ajo, duke thënë se në këtë kohë fëmijët do të duhej të ishin në gjumë e jo duke pritur para librarisë për tekste shkollore.